Нет, мы любим всякие реформы, северьез. Edhe mi kryt detyrat e shtëpisë. Unë jam i përkushtuar mi kryt detyrat e shtëpisë bashkë me ekipën, po edhe bashkë me juve, pasi që me gjithë ato, edhe për skejt vijave që i kemi, na jemi në një komunë. Faleminderit. Faleminderit. Sa replike? A më mos e sa. Në replikë më ndaj edhe replikë. Ju sëmë të të imra pa kërëtarë. Unë e përfoli, për raportin brenda 2014-ës që ka ndodhë. Kur që atë jetë? Brenda 2014-ës me 17 djetëtorë të Tugali drejtori. Tugali stafit kanë shku më bërgë. E ati ka shku. Me 20 djetëtorë kanë shku qytetarë të kanë rrinë drejtori të urbanizmit. Me stafin tanë. Për 2014-ën përfoli. Ta është për shkuar probleme kanë pasë, ju mërë në me të, në s'ka mësi. Unë vesh përfolin 2014-ën të kanë ndodhë që ke gjonë. Unë e përtham, jetë skandali këtë dhës, dhe më dhonë që shpallë konkurse dhe për së gjimnasë, sekretarë të punu atë, edhe vinë bonket, televizionë, bëmë i hërë këto. Me gjithë ato, kjo në skandal, kjo televizionë që në të dojë e këtyje. Dhe më dhonë, heç pasin, ti më si merë, se në personali kur gjonë. Unë e përtham, ti jetë nuk jetë vepru mirë, se ti jetë e thirë televizionë, të tartu dhe të të njëzu shka të bonë. Edhe brenda ditës janë në lënë konkursin shak e vonë. Ti bimë në shkem që i kinë faqë të tonë. Po, hajtë s'përta përmeni të ndirë, po që ja paska dhona ti në... Në pasërbërën ka. Përta përmeni të ndirë në kanalizimin vërban. Ashtë kanë 208 mjera. E ke anë lu, një ditë përse një ka anë 208 mjera. 72 mjera e ke anë ma shumë. Herë në parë ke anë lu, se ke konkurur lirë. Pa këta e ke bëtë dhe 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 Në ashtë ta një dhe dëndërës e paskeshtit, ka një mu pa në zjedhje. Pa të të kësë si jasë një, 93, unë shumë, shumë dhe më dhonë. Këta, ose këtë raporti i administratës, e poshë 850 litra, nafti kanë shpinja të në generator shkolla. Cëlla shkolla ka generator, nuk e dhjo në atësim. Po, ka shumë gjona, këta, unë e shumë pak në zjera të gjona e pasë, ka shumë për një vjash, ka ka, si që reshtu shumë e modë, asim, fandit. Janë akuzët pa boza, që lëtë nuk du mbi të i kaluvesh me thonë se i tha shkretorit edhe hajtë. Pja fillet, pi funit, pi vërbonit. Është doshtë rëgunët matlorë të mi respektu. Është të ndëru për shkak se rëgunët matlorë të kanë kërku. Por në qëtëre të rëku është këtu, është zyrja edhe me rëshënime të sakta. Një, tash për këthimat të drunët. 31 mjerë drunët 2014 një nëmërë ma lirë se në 2013. Ndëgjëm e shpak, nuk është aja së qëndrën s'koli dhe kur gjumë e të ndërën e dronëve aja. Aja është rast, këtë jetër është rast individual. Rast individual është këtë jetër të lukëtëm, 31 mjarë dronët, tash, a këtëm, kanë kushtuun, 2014 për shkullat, e njëtë asasi, po, a dini dhe që është e nëzënësa, su ka kushtu malirë, 24 erë ka kushtu për nëzënës, malirës e në 2014. Edhe kjo. Dhe aspektit të tjera cilat të një, mirë po edhe një tjetër po thamë. Organet e drejtësisë, organet e tosisë, gjithë të tjera e njëfën institucione. Obligimet e kërëtorit kalumë i kam muënë, unë jam kërëtor komune. Unë i bordë, atë obligimi jam të lo. Se të më tënë, prandaj, institucione drejtërit që ka orë, ajo është lëndë e vjetër, bekem. Dhe nuk u që është të që shpëthutë e, Por kjo u t'i bërë të borë në përgjësies të aspekteve të tjera dhe nuk u përgjësi për të kalëzemi në jare. Më e kanë ata që kanë bon. A këtën dhe ajo është lënë dhe nuk është dhe mandotit tërë. Mirë po është e komunës për fatkeqë. Sukur që janë shumë aspekte tjera, ju e dini që kanë më këthy dhe edhe ekonomikisht kanë më në dëmtu. Dhe një për thamë, ti mund është me full gjithë ditën dhe Shumë për argumante, e për argumante në këtë aspektet që ka e ka fletë, e të fletë për argumante, për të dhëmë hopër, për të dhëmë hopër se drejtëria është, formën i kuvendi komision dhe verifikojnë e që është të shëtë jëdhëmë kërëtori komunës. E këni shumë letë, dhe nëse delë që, është 2014 lënda,
që drejturi ku është në tërëndan, që drejturi në tërëndan, o ngëtan, prandaj, në flitet publikisht, për që edhe njerë për të thonë, dërëm 30.000 jarën, krasim me 2013, në tash për të thonë jenë muar malirë, dhe në zonë se të kanë shku 24 erë malirë në eskurzion se në 2014. Prandaj, vlerësën e vetë. Për në dherë të po, në rëzë të dhe e kremë, në dherë po, të Përshëndetje për të pranëshmit. Deshta një sqarim se s'ka njëva për bekimit, arrestime, burgosje, deshta një sqarim pak ma të kjartë, se në qytetar del që ka pas arrestime në aspet deshme. Asu spedive, kure një të përhet borë me qudi, u merë shumë bëfasi shka pas ka ndohë në viti, ose pas në mëpsi edhe jetojnë viti, një sërin pak ma të mirë, kërëtojnë që ose ka mundësi, për shka këtë opinionit. Tjetër, vjen mirë që bugjeti si vjetë është shfrytzu 99.17%. Onë shumë mirë që është shfrytzu, kini mujtë dhe kini ditë me shfrytzu. Por kisha një kërkesë që këtë vetë, si do mos për investime kapitale, bugjeti mos shfrytzohet vetëm dy mujtë e fundit, se e dina djenë mujtë në 10, sa shfrytzu bugjeti për investime kapitale, po shfrytzohet me afat e kohër që shosh. Për shumë vadi që afat e kohër, mujtë janë ashkurt mars, shkon ato, janë ato farë punte e qeverisë që shika, nuk mund me bojnë investime kapitale shumë me hargju bugjeti, por në mujtë në gjartë, mujtë në nëndë, do të me hargju pak ma shumë, jesu kur vitin e kalumë. Besoj që ekipin e ki shumë mirë, edhe kanë me ditë me shfrytzu si vjetë ma herë se sa dy mujtë e fundit. Sa i përket dy drejtora që tha janë shumë ekspertat mirë, po vjenë shumë mirë që janë ekspertat mirë dhe i një aftë të dy janë ekspertat mirë, po heqë që ata ushtruz dhe tyre, se një vjetë i bonë 15 mujë ushtruz dhe tyre, edhe lej vetëm drejtora që unë, musik po kam në eksperta. Qofë se është një me përshka këtë ekspertat që jetu i majtë, halal të kosë janë ekspertat mirë, po që i të i majtë ushtruz dhe tyre 15 mujë, së pëm pëlqenë. Bon e drejtora të adim që më që thujmë është usë detyre se pes gatme, po drejtora të drejtoria. Pandirë, zëtë një kremë, urë në zëtë një drejtor në regionën në Sarosë, që është në nga presë. Falenderit kryesues, unë fillimisht do ta nisi pak më ndryshe pasi që është takimi i parë, uroj që sukseset në vazhdojmë të përbashkë. Ndruar kryetar, kryetar, drejtar, dhe kemë ndoshta vetëm ndërlidhje që ngritet disa çështje që nuk janë aspekt të vërteta. Ta që e kremë të siguroj që kërkush nuk është burgus, kërkush nuk ka shku në burg, të në heke, se është janë bezin për mota, është... është e vërtet bekim që nëse mund në kërësus. Bekim është e vërtet që organet e drejtësisë janë duke vetuar një rast lidhën me një korrigjim që është bon. Për deshta të sharojmë të himi më në detaje pasi që rrejtë e këtim kogja shumë, është fjalla për fermën e dhive që është ndërtu në vitin 1984. Mungesë dokumentacionëve dhjetë në botërështë, ligjërështë, dokumentat prej vitit 1982-83 deri 99, asë një shënim nuk e ka drejtoria për katastri, ju vetëm e vitis, po është problem ligjët Kosovës, që jenë bo ato bisedime, kënë se përmi këthy, një po s'ka ndodhë gëgjo. Mungesë që saj periullë dhe dokumentat të na, na imi këthy në 2000-ën që u konë urdhër i agencionin katastral Kosovës, më këthy në vitin 2000 me dokumenta, vitit 82 deri në 2000, 2000 tash jemi me dokumentat vjetër. Që ajo prona që kinë se e kanë grit një qëtëtar që nuk jo ka kompenzu në vitin 1984, në është vendimi i kuvendit komunal që është polë në interesi publik, edhe ka thonë kinë se s'mu ka kompenzu. U anku në drejtoria to, ka shko ashtu të rejto. Për organet e drejtësisi janë tuk e e tukat, në borg nuk e di që ka shku ko që bekim falë dhudën. Kur ta është para publikut, të kisha sugjeru që jo me i pos informatat e sakto. Nëse... Dhe kemë këtë u të në më akuzove, këtë qenë i përgusën, unë nuk e di. Nëse dhe diqka ma shumë se për muë, të lutë më rëna. Nëse drejtëvrisë për katastrë se prodhe gjodezi, nuk i kam jaftu vendimi i kuvendit komunal, që unë shpallë në interes publik, që pi shpallë me edhe tash për shedhe, vendimi i drejtëvrisë në 2007, që
prona private e X personi që është në këtë rast, ka kalu në pronësit e Akramorovës. Në vitin 2008 është kontrata e AKM-s, isha AKM-ja, ta shakëpëja, që ka po me përfituesin e firmës Dive, nëse të tri, profesionalisht, juridikisht, të trija nuk kanë mjaftu me ndrru qatë prodë, të lutë mërë me zdi shka bëjë. Ju siguraj, shqiptarët të ndërruar dhe gjithë poplit në komunën e Vitisë që asë një zyrtari i drejtorisë për kadastrë prodë dhe gjodezi dhe asë drejtori nuk kanë qenë të Burgosë. Kemi qenë pjesë të timeve, mi po pëse ka shku më bërë dhe gosë të lutën dhe këmë të kishë parasysh gjithë qatë gjithë. Na falenderojmë kryetarin drejtar për raportet një vjeçare që i kanë ofru, me informata relativisht mjaftueshme, kanë një shpeshën shumë detajet vogla, që nështë ka pas nevoj, për si dhe të qoftë, është bo një punë mirë, bëj ka tha që është edhe pjesë i ligjit, nuk e më konstruktu ashtë. Unë kisha lërsu kështë punë një vjeçare qeverisë lokale këtë LDK-së. Puna e kryetarit, mas pojë duhet jemi transparent dhe real në lërsimin e punës një vjeqare, pa më nështu lërsim parime shpjume në të aspektin politik, prej kondit, partizën, po qëka dhe tjetër. Minisjallë të jemi objektiv. Puna e kryetarit edhe disa drejtërve është karakterizu me një dinamizm të madhë, që e unë e konsideraj që i këta vërtit kanë hargju shumë energji me punu, po pyetja është rrugë se energjia e kryetarit edhe disa drejtorëve a është orientu aty ku duhet orientohet. Ne e dim që komuna, sidomos komuna e Vitisë, po dhe gjitha komunat në Kosovë kanë shumë vështirë me bë ndryshime, sidomos për zhvillim ekonomik të vendit, për rritjet me qenjes për qytetarë. Kryetari, unë kam prit ma shumë për kryetarit që dhe të banë ndryshim komunë Vitisë, të i njoftë energjin e ti edhe sidomos, duke e di që kjo është ingjineri bujqësisë, unë kam mendu se edhe konform premtimeve që i ka bo, kam mendu që në sektor bujqësisë kam fokusu ma shumë edhe të pakëtën kam e arrit me bo një investim që lumë, ku do të punësaj familje, cilat mas nena do të gjenerojnë me punësim dhe një punës, punësim që ndrushëm, që do të karakterizohet me produkt, me rritje, sa do të vogël GDP-s, në komunin e Vitis, që këto lirë është mujnë me quajtë punësim që ndrushu, kjo s'ka ndodhë. Unë e di që shëmështirë e ka ju vetëm kryetari, edhe sikur kushdo për e neve tishtë kryetari, komunin e Vitis, vërtit e ka shëmështirë me bo ndryshime shka presin qytetarët edhe na vetë këto si përfasus qytetarëve. Ka pas një punë të mirë me nëj në drejtorin e kulturës që duhet me përshëndit, drejtorisha është angazhu, e kam maksimumin e drejtim, edhe pashtu e kam vrejt se edhe kryetari ka qenë i fokusu më bukur shumë në drejtim, unë mendoj se situata ekonomike, gjendje ekonomike në Kosovë, po në viti nuk ofron komoditet për momenti na më fokusu ma shumë, me gjithse unë e kam respekt shumë për punën e kaltrinis, edhe normal që bashkë në zhvillimin ekonomik me teknologi duhet të jetë edhe kultura, sporti, mi po unë e mendoj se ne duhet fokusohemi ma shumë në zhvillim ekonomik, ma spari, e mas ndej, kur paka shumë i regulojmë qështjet e punësimit, zhvillimit ekonomik, të investimeve, kapitali, një infrastruktur që kemi nevoj shumë, atëhere të bëjmë një fokusim pak ma të thokë në kulturë e drejtorit kulturës e tjera. Unë i di se ndryshimi për zhvillim ekonomik të vendi duhet me bëhë qeveria. Jemi gjithë dëshmitarë se ka problem edhe në qender për me bëhë një orientim të mirë zhvillimi të vendit e le emo këtu në lokalitetet ka qështë vogla qësh është vitia. Po si do të qoftë, unë e mendoj se ka qenë viti parë edhe kryetari duhet fokusohet ta shetut e ma shumë në investime që mujnë me ardhjerit e investimi një fabrike sa do të vogël, jemi vend tipik bujqësor, duhet më orientu në bujqësi, kryetari është ingjineri bujqësis, edhe presë që më tarmen, vërtet më fokusu ku vendit, qeveria, ekzekutivit, gjithë ne
edhe me bon ndryshim në zhvillim ekonomik të qëndrueshëm. Sa i përket kualitetit punëve që janë kryer vitin 2014, kryetari e përmendi, kjo punë do të shihet më vonë, se për momentin ato janë projekte të reja dhe ta shumë i sot do të qëndrojnë kohës. Ne jemi dëshmitar që gjatë vitit 2014 ka ndodhë që për herë dytë më këthy edhe me imbulu disa grupa se vërtet janë prish shumë shvej. Po na shpresojmë shumë që s'ko me ndodhë me investimet kapitali që i kemë bëtë gjatë vitit 2014 sigur disa grupa. Te raporti i kryetarit, unë besoj, po mendoj se zyra e prokurimit bie në domenin e drejtorisë financave, edhe nuk është ofruar mjaftueshëm një raport mbi procedurat e prokurimit, nuk dohen. Aty përmenden furnizime 42 punë, pastaj shërbime, mirë po ka qenë, është mirë me ditë na me çfarë procedurë janë proceduar, se nëse vërtet ka shumë ftesa të kuotimit, nuk është mirë. Është mirë që tenderet të jenë transparente, sa më shumë tjetë e mundshme, mirë që me pas një konkurencë më të madhe, konkurencë ofron kualitet më të madhe të punëve, edhe po ashtu, nëse kemi transparencë, do më thonë tendera të hapë, mundësia për me bo kishpërdërime është më e vogël. Sa i përket dy drejtorive me ushtru zëtyre që kanë punu për një vetë, kjo nuk është e pëlqyshme, këto sigurisht e dhe edhe kryetari shumë mirë, po unë e tash, nështë ta është mirë kryetari me kërku edhe një partnerë edhe ma mirë është nështë ta me i posë numrat e mjaftu shumë po vende, mësë me mbit peng e kohës, se onë kujtoj se vërtit dy ushtru zëtyres ndoshta kanë punu mirë, po kanë qenë edhe në presion të kohës, edhe në presion qytetarëve, në presion të kuvendit, në presion të kolegëve të vetë, dhe kështu që nuk mund me qenë nivel të punës. Unë e posh edhe në raporte se ato dy drejtori janë pak më të hendikepume, nuk kanë mund plëtsisht me qenë nivel të tyres. Kretari këto e dene dhe besoj që pajton me mendimin tim. Te drejtoria e shëndësis dhe mirëqenit socialit. Unë e vrejta në tabelë se ka rritjet numrit familjarëve për asistentë sociali. Ky është një shqetësim, dikun kemi rritje për një 460 në 500 e disi, atë mund 60 familje ma shumë kemi në asistentë sociali. Ky është një tregus se, ky është një tregus, një indikator që tregon se nuk ka ndryshim, nuk ka zhvillim ekonomik në këtë vend, po të kishte kjo së do të kishte ndodhë. Për kundra zetë do të ulej ndima e do më thonë dhima asistensi sociale për familjar. Une po flasë të mëngë kështu me argumente, ty referua dhe dhonave, se nuk kam qefë me spekulu, absolutisht. Jam shumë kështu parimori betum që vetë të në drejtën ka me full. Nuk do të shtoj, kur gjo. Tjetra, të drejtoria e financat përmendit se jam punësu 250 punëtor. Se vërtet jam punësu 250 punëtor në vitin, unë jam shumë krenor. Une e përshëndes edhe përkro kryetarin, drejtorit. Mirë po, kjo në dyshej se qëndran, pse? Aty, sigurisht ka qëndosht, më përmenë se kemë pas një numër të madhë punëtorve që jemë punësu punësimi sezonale edhe tash besoj që jetën ju ka skadu kontrata, shtë që ka qenë mirë me u përmenë saksesh so kemi të punësu, nëse vërtet janë në dhe si jam pak, për situatën që jetujmë për zhvillimin në gremit vendit, nështë të ne epne i sërim për këtë numërin 250 sigurisht drejtori financave, dhe një erë përmeni mos bëna i te i për 250 punëtor nëse janë punësu edhe kanë kontratat qëndrushme, përhershme mujna me thonë është shumë mirë. Dhe një erë për këthejem investimin të sektorin e bujqësis. Dhe më thonë pritjet nuk janë, qysh kryetari, unë menoj që edhe ka mujtë me bëma shumë, po është fokusu në drejtori tjera, edhe një investimit tjera që nuk janë të këqia, po nuk janë gjeneruse, si ofrojnë zgjidhje qytetarit, shpesoj që në bujësi dhe të fokusohet ta shëtutje ma shumë qeveria edhe kryetarit, në sektorin e bujësis. Vërshimit të në, ta shi përmenjë dhe kryetarit dhe dikosht tjetër, për në me janë shumë shqetsu se
Mi po kryetari besoj se ta shetutje ma shumë komenek në Prishtinë në përzyre me kërku donacione prej qeverisë, donacione tjera që në një që so ma shpejt shtrati i Moravës me oha. Bile shpre, besoj se fokusimi i kryetarit kryet po duhet me qenë ma shumë në këtë aspekt. Një që më zëndodhë, ma nuk mu edhe shumë me fajsu kryetarit, së është preja kapital në donacional që do është ta kryetari kishë bo ma shumë, po s'ka mujtë me bo ma shumë, ka bo disa orvatje, mi po, nuk ishë fajtë sëmë plësësht prej kësaj kryetari, kryetari duhet më fokusu ma shumë edhe me qenë Prishtinë për këtu. Edhe pytja ime është kështo, besoj se ose drejtori financiar përgjigjit, ose kryetari, projekte cilat janë kry 2014-ën, disa vëtë që kanë qenë procedurë që sigurisht janë bëjë, disa janë me kontrata 2-veqare kornizë, sa kemi obligime, sa ka obligime komuna për vitin 2014 që do t'i shlynë gjatë vitin 2015. Faleminderit. Faleminderit, zotë Isander, për kontributin e vonë. Urdhno, zotë Isender, më ndërë. Do të ndalim të regjistrimet e bujqësisë, u përmend që keni marrë një antarë tonin, a monë të ju kofë mëse merë një asa tonë, nëse 99 të keni marrë të juftë, mëse merë një ato sa për me thonë që keni marrë. Ne kemi pas antarë, i cili ka qenë me fakultet bujqësisë, edhe nuk e keni marrë, por cilja kënë kriterët atëherë. Se merë një një qka bëni politike dhe funi, vëlla kemi marrë një dhe vendosis. Zbatoni kriterët cila do të përmbushin edhe merë një kuna do të qofshin ata. Vesh kriterët, zbatoni edhe krypuna. Si jemi kundur as kuj. E për merë një 99 ashta me asë një kriterët si kam pjëtësu e një tonën e keni marrë për naj përmeni një shysh, nuk e një të në vetën mirë. Vesh kriterët, zbatoni edhe krypuna. Fatë këtësisht, kërëtorën vje keqë se ki informatën që në pomenojnë viti dita ditës po zbrazën, shumë shpia. Kemi edhe në kuadrët shkollës ku punojën e kemi gjdo ditë na vinë zonëca që vinë të kërkojnë dokumentacionin për me hecë jashtë. Kjo është një fatë këtësi nacionale. Që ose në ka vra Serbia para 15 vjetë me plumba, sa të të në vra me qëta autobusa që e shprazë Kosovën. Ndo është ta nesë, mas nesë do t'jemi në gjendje që zdo t'kesh për kanë me ndërtu as trotuare, as ndryqim publik, po edhe as shkolla. Me gjitha te, une do t'jemi shumë konkrete. Masë që qysh në fillim u thirt në disa institucionet cilë kanë dhonë vlerësime edhe në ndimi krenor, se jemi pjesë dvitis, jemi pjesë këti kuvendit, unë do të bëjshan një pytje se me një intervjis që ke thonë që ka qenë një qeverisë briljante, mirë po, si pas institutit GAP, vitien e vlerësën vendin e fundit, dikur rreth 15% i keni plotësu ato premtime që i keni dhënë gjatë fushatës. Do më thonë vetëm 15%. Sinqerisht do të dëshiroja, anipse e një subjekt tjetër politik, që dhe të rangoshi t'i pari në vend rrufkisumës, po fatkecish kjo nuk është. Do të dëshiroja që këj vend të zhvillohet, po sa që është vitia, kom cikë edhe një herë, si jëmë të rritë e gjallin tem këto, edhe kontardhme në qëto, mirë po shifrat për nga të regojnë diçka krej tjetër, dhe dhe nuk do të shona në raportet e drejtorave to, mirë po kjo shifrë është ajo që neve me të vërtet nga bon mundike, që dhe si pjesë e kuvendit komunal. Faleminderit, zënë në mirë. Në nësë drejtorëtën. Përshëndetje edhe njëherë, unë spore kisha dasht edhe me rikujtu edhe njëherë që herë tjera jemi marrë vesh që drejtërt me paraport e tërne me full vetë. Këtu, si pikë të rene ditës e kemi raportin e kryetarit, zyrave tërne edhe të drejtërve. Këtu jo, kur përfërni për krejt pun të komunës, edhe ma gjënë se komuna, dhe me thonë edhe të Kosovës, si që është aje e qështjeve, dhe me thonë, të migrimit e tjera, ose zhvillimit ekonomik që duhet më kujdes. Problemi është, unë propozoj që nëse dojmë seriosisht me diskutu,
t'i ndojmë këtë, edhe veç e veç, se cilë në raport drejtorit, të bisedoj veç e veç. Nëse dani me folë seriosisht, edhe me ndimun këta drejtor, edhe nëse duhet me i lavdua, nëse duhet me ju bon vrejtje, ku kanë shime edhe ku kanë, dhe me thonë, nëse menojme edhe kesh përdarime, nëse menojme. Si pas me e, nëse ndojmë atë, kishme me konë pak ma konkrete dhe ma produktive. Në kuptimin asoj për me lujtë rolin të në si këshirë do. Unë edhe sëtë, du me theksua dhe një herë që kërën raporti kryetorit e përmena në fillim që na një statut duhet me ndryshu, një vendim të kuqe dhe të kaltër të kryetorit të falsifikum që ju kujtuat që ju këmë pas thonën o dasht kë kryetorit me anullu ose me hesh prej validitetit tina, sepse edhe raportit tina së është konform tina. Fundfunit, ajo është fiktiv edhe s'ka nevoj edhe pse me konë. Raporti i kryetorit, dhe me thonë, nuk është në komplet në funksion të ati vendimi, sepse ajo vendim ka dëfar tjera termine, dëfar tjera emërtime, ka sektor demokratizimit e të koordinimit e qka më tjetër, edhe përgjithsie, detyra për zyre që nuk i takojnë. Po, me gjithat, dhe me thonë, kërë është punat e raporti, raporti është konform funksionimit real të komunës edhe konform gjendjes reale. Unë besoj që një prej atyme që këtë komune një ma mirë, edhe funksionimin, edhe punëtorët, edhe ato dalaverët e punëtorëve që dikush mund më tonë keqë përdorime, menimet, ose edhe onrat e tërë. Po, me gjithat, unë konsideraj që mrena këti viti, kjo komuna jo nështë stabilizu në kuptimin e funksionimit edhe e asaj klimës mirë që është parakusht për me funksionu normalisht një komunë edhe institucionë. Nuk do me një pse e qysh, po me gjithat është një përshtypje edhe një vlerësim që unë menoj që është real. Sa kemi kontribu në asë i kuvend, nuk e di, po me gjithat jemi përpjek me kontribu në këtë aspekt, po sa është morë, dhe me thonë, kryetari me mekanizmat e ti, me liqëmërin, është një qështje tjetër. Sepse, ju e denje që edhe në raporte ka i lexuar drejtarve, ka avancime, ka koeficienta e tjerë, ju ligjuar të, dhe me thonë, që janë avancu njerëz në procedura ju ligjuar edhe, asë një mos është morë për ata që i kanë bërë të veprimi, ju për punëtorin, se i punëtorin ka kontratën edhe mo ka shkuaj. Po problemi është që asë një veprem që për atë shkelje të personave nuk është bërë. Jo e dene që ka pos, edhe dhe me thonë, komuna mund më thonë që është dëmtu, kuptimin e asoj që edhe raportet mes punëtorve, edhe financiarisht, po me gjithat dhe me thonë, je para një gjendje të kryme, edhe ato vendime nuk ndryshohen, po mosa për ata që kanë boshkirje do është e kam mirë kuptim, sepse në këtë farveni me morë mosa është konfliktuose, edhe me morë mosa është një qështje që duhet me u mo balafacu drejt për drejt me njërë, edhe këto strukturat që i kanë bo atë, unë e shpesh që thëmë mafioze edhe tjera, kriminole, nuk qesin të loshe. Kjo komun, pa të loshe, është të shkuot të qeveris, edhe menoj që në konform realitetit që në Kosovë mirë. Edhe menoj që qashtu edhe duhet, nga se për me morë mosa, duhet me funksionu këtë mekanizma. Këtë mekanizma nuk funksionujnë, mojnë më kona i spektakull
sukuratën e drejtorit të urbanizmit për çështje, jo të urbanizmit, gjeodezisë, për çështje që janë absurde. Për çështje që janë shumë absurde, mohët e teme për çështje që shumë konkrete të botës. Çështje shumë absurde se një padi, një person, jenë mësu njerëzit për shumë vjetë, me bo padi edhe me thonë se ku morën kompenzimin para vitit 1985 edhe të u ka është e emë. E kanë morë edhe mire kanë morë. Ata njerëz që ta shebojnë, janë të joshër prej njerëzve që kanë bojnë që 15 vjetë si veprime edhe kanë morë kompenzime dyherë, nga dyherë për pronat e tëne, edhe a i thëtë kër e kanë morë tjertë, edhe unë e pe marë, pe bojnë, pe provojnë, ashtë ta e marë. Edhe ta është ju delë punë drejtorijës, ose personave në drejtorijën e gjeodezijës, mikshirë, halakata të letra, edhe ato gazeta zyrtore të 85, po flasmi për një vitin 85 e Knena, kur mrena kësaj kuhe, qka s'ka ndohë me ato se. Pra nëj, unë menoj që ka qenë një spektakl edhe është ajo, për me imbulu tjera qene ata që kanë orte i ati. Po, kur të shpunat e raporti i kryetorit, unë e ndohë, se s'pëfuri për drejtor, menoj që është bo punë e mirë, është bo punë e mirë, se pavarësisht në realizimi e përmeni edhe qiltori tjetër e kremi, realizimi e shpenzimit bugjetit është gati 100%. Në kushtet që është vepru këto, me umërinja ajo është begi suksesi ma. Pse për thëmë? Sepse rishyrtimin e bugjetit në edhemi kure është bo. Rishyrtimi bugjetit, redestinimi i mjetëve tjera, edhe atë mjetët kanë qenë shumë e modhe që kanë diku drejt për drejt bugjet. Unë du më konë reale dhe du me posë mirë kuptim për këtë proces. Po, për qëtësin e kryrës punëve, menaj që është qështje që duhet këta komisionet, menagjert e projekteve duhet me posë pak përgjithsi, me u kompenzu për atë punë, se e dini që na e paguim një farë kompanije për me i bikëshirë projektet, po unë asaj kompanije të i ditë procedurat që ta shkaz ditë, nuk i besaj, po ma shumë i besaj këtëne këto që duhet me qitë në nëshkrymin, pavarësisht edhe që ta shkonsideruat pak formale në nëshkrymit tëne, për punën që e kanë bo. Po na, ose komuna, nuk ka përgjithsi se një punë mund me dalë që është kry keqë. Dohet kompanin që ka kry keqë atë punë me sankcionu masanena, jo me u pajtu. Se jo mundi me dalë terin në Vërban, me po një farë rrugë, që ka metën ashtu që shka metën harna, ose copa, edhe kërkush mo si djena saj ullë, edhe kërkush nuk kujdeset për atë ullë. Qka, kush është përgjecë për atë punë? Kush e ka pranu, kush ka shpol tender, cila kompanija ka kry, a vazhdan e kompani me apliku halo, cila është ajo, kush është morë me ato? Pra naj, unë menej që në qatë përgjecësi e ko kryetori me inicu, jo me që se kryetori e ti me së në bërë. Po, duhet me bështet mekanizma që e ko për me e shty një projekt me ukrymje. Une frek i rosh ullës ka shtimja, ajo ullë është nacionale, dohët, edhe është asfaltu të hindimën. Me po tash, që shishbohën, të merë është. Po, në fund-funit, asë ministri s'ka përgjësi, kompanija që e ka shtru, e ka qita asfaltin, tash do të më ndëshku edhe me hekat asfalt edhe me të shuj tjetër. E ka bo keqe, ka bo keqe për misën, sankcionët janë edhe ditën e mirë. Pra nëjtë për këtë projekte që janë bo, duhet me masanena, me po, për shemëll, ambullonta në Pozheran, ose kanalizimin në Gëshic, a u bo mirë, a su bo mirë, ose në smirë edhe në tërpetë.
A u bon si pas projektit ajo, qysh ka qenë ajo projekt? Unë e di qysh ka qenë në gëshiz, edhe sa metra kanë qenë edhe sa janë bon. Po, me gjithat, edhe sa, do me thonë, kualitativisht është bon ajo, edhe cili ka qitë në nëshkrim atje. Kryetari s'qetë në nëshkrim. Kryetari dohet me mbikëqyr persona që jenë përgjens për qështjen e mbikëqyrës e këtën e projektit. Pranaj, thash që kjo komun fatmirësisht ka ronë binor, po në kuptimin e normalitetit, unë menaj që duhet me morë edhe me në kuptimin e arsoj që për personat që bojnë shkelje të ronë, jo shkelje të vogla, duhet edhe përgjithsi për ta, duhet edhe procedura për me, jo me njek, po me disiplinë. Edhe në këtë aspekt, thash që kjo komun nuk ka hinë asaj pune, nuk i ka qitë vetët asë kryetorit të Loshe, thash mirë që si ka qitë të Loshe, se këtë vend me bomi qitë të Loshe është ma shumë dëmë për vetët se so për të tjerët. Unë presë që raportet e drejtërve, dhe unë propozoj që raportet e drejtërve të ndërgjojmë njën nga një, që kanë më në thonë, edhe të folmi për ta, nëse dojmë e folë, edhe mështë të dolmi, edhe unë e folja për gjeshme, po mujta me thonë edhe për drejtorinë arsimit të shka, se një segment edhe kur gjonë. Unë me nëjë që drejtorinë arsimit, ose i shërbimeve publike, ose i kulturës do të me në thonë këto të shka, njërë që na me i adresu të ajë vrejtët edhe sugjërinë. Pavarësisht se e nga të ruim na që drejtorat janë këshiltarët kryetarët. E dini ju, me legjë janë këshiltarët kryetarët, ndashke ushtruz dhe tyre, formalisht, ndashke drejtar, njëjtat përgjithësit, njëjtat punë. Edhe kryetarët ka mundësi, me thonë, një meshkrim kuptuat, një zyrtarët matë nënë të aty në më një drejtori, më një organë, me thonë ti je përgjegjës për këtë punë edhe ditën e mirë. A një është këshiltari tina për atë punë, edhe a e ko drejtër, a ushtuz dhe tyre të bashkë kërgjësësh. Sepse ligji i ka zhvesh drejtër nga përgjegjësit e drejtë për drejta edhe i ka dhonë mundësin kryetarit me konë zëtë për ta. Edhe për, në kuptimin asoj, në është a zëtë, jo, po barët që shi drejtër, po me gjithat, është një morat kërë kërkaj folje, po menoj që për te raportet e drejtarve, dhe të kase edhe ma vonë, po kam qefë mi po ata, qysh për nga prezentojnë punën që e kanë bo. Kanë bo shumë punë të mira disa prej tëne, po kanë bo nështëta edhe, nështëta se i kam krejt të zume atë raport, e këtë në nënvizume ku menoj që ka mujtë në ryshe me u bo, ku menoj une, dhe ata menojnë, ata që shi kanë bojë, kanë qitë, menej që mirë kështë e me qenë që me i po ata që shi dhe. Pa njërë të e to. Pa varësisht se e zgjosmi dhe me thonë se onë së nusë jam me shkurtu shpejt e shpejt me ty. Pa njërë zëpri për kontributin e dhëmë, a dhëmë të atërë të kushtjorin, me gjësë ndoshta unë e dhëdhja shtu një qarenim, edhe pëse ndoshta nuk është dovenim tempo. Ne e kemi preferu që raportet e drejtorve me jadhe dhe zujuve me shenë njërë që jemi këtu pak ma të shpejt në punë tonë, duke i posë parasysh edhe kumë që të tërcot të dhimi dhe sala, mërdet nuk e konë zemjen, e kemi posë arsysh me që jo t'i lezoni dhe natyrisht t'i parashtoni pyte ju taja përse që në në gashëm që në avin përgjegje o si të qëtë ashtë është i luvi. A të në të në pjohë në të po që lutem. Të nderuar, kryetar, nën kryetar, kryesus, shqiptar, drejtar dhe ju të tjerë. Përshëndetje për të gjithë. Duke analizuar raportin e punës së drejtorisë, pujqësisë, shpëltarisë dhe zhvillimit rural, shifë se gjatë vitit të kaluar, janar dhjetor 2014, në këtë drejtori është bërë një punë voluminoze dhe mjaft produktive, duke filluar nga aplikacionet për subvencionim, ku kanë aplikuar rrëth 833 fermer. Pastaj, ndarja e folisën e ilonit, mbi 200 fermer.
janë bërë shumë vizita në teren, regjistrime, evidenca dhe janë dhënë shumë këshilla profesionalve, bujqësore, bujqve për mbjelljet dhe zgjedhjet e farave më produktive. Kanë bërë inspektimin e mullinëve dhe gjendjen e tyre teknike, kanë përcjellë fushatën e korshirjeve. Në sektorin e blegtorisë janë ndarë 33 makina mjelse për lëp qumshtore. Në fshatrat Deboldes, Tubull e Olt, Goden, Vërnez, Vërnakoll, u janë ndarë familjeve 1100 pula vojse për nevojat e tyre familjare. Në sektorin e pyltarisë dhe zhvillimit rural janë bajtur vazhdimisht takime me stafin e pyltarisë, ku kanë ndihmuar në pengimin e prerjes së paleçme të pyjeve, duke i mbyllur edhe rrugët me ekskavator, gjë që kanë ndikuar shumë në zvoglimin e prerjes së ilegale të pyjeve. Në sektorin e zhvillimit rural janë hapur dhe janë shtruar me zhavar 10 rrugë bujqësore me gjatësi mbi 7 kilometra e gjysmë, gjë që kanë mundësuar bujqve që edhe në kushtet të vështira klimatike të nxjerrin prodhimet e tyre me çka dhe janë falendërues. Në tetor, në qendër të Vitinjës është mbajtur panajiri bujqësor me motun "Ti ruajmë vlerat tona tradicionale". Ky panajir u organizua në bashkëpunim edhe me disa organizata vendore dhe të huaja. Këto bujqit patën mundësi të prezentojnë edhe prodhimet e tyre. Përveç tjera, kjo drejtori ka barë edhe aktivitetet tjera rutinore, në shërbimet këshiluse, në trajnimin e bujqve dhe blektorve, në grumbullimin e të dhënave statistikore, takime me organizatat të ndryshme, si që janë IKC, NOA, USAID e të tjera. Drejtoria për bujqësi dhe zhvillim rural ka formuar edhe komisionet për vlerësimin e dëmeve të shkaktuar nga fatkeqësitë natyrore në muajt prill dhe nëntor të vitit 2014. Pastaj, përveç këtyre punëve të mira, kjo drejtori ka inkasuar edhe të hyra me vlerë rreth 12.000 euro. E gjithë kjo është bërë me një punë me vullnetin e madhë dhe me palëshmëri të një stafi shumë të përkushtuar, shumë profesional dhe shumë i ndërgjegjshëm. Uroj që në vitin 2015 të kemi rezultate edhe më të mira edhe më të mëdha. Faleminderit. Faleminderit. E të tjetra do të marr fjalën. Unë zonja Përshëndetje për kryetarin e komunës sonë, nën kryetarin, kryesusin e kuvendit dhe të gjithë ju që jeni prezent në këtë salë. Përshëndesim punën e kryetarit për ofrimin e informatës për raportin vjetor të punës të vitit 2014, ku janë prezentuar dhe realizuar objektivat programore dhe politike të planifikuara përmes projeksioneve bugjetore nga sektor të ndryshëm me interes për qytetarit e komunës sonë. Në fokus të veçantë, unë do të ndalem në përshkrimin e raportit të punës të drejtorisë për shëndetësi dhe mirëqenje sociale. Raporti shihet se është mjaft i kompletuar dhe tregon përqasjen e drejtë dhe serioze të drejtorisë si ndaj qytetarëve të komunës sonë, pashtu edhe kujdesin për shëndetin e tyre. Në komunën tonë, Viti, rrjeti shëndetësor është i shërndar mirë për t'i ofruar qytetarëve shërbime më efikase shëndetësore. Qytetarët tonë mund të ju drejtohen qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Viti dhe qendrës të mjekësisë familjare Pozhërane, cila është në shërbim të tyre 24 orë, ku në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare funksionojnë edhe 4 qendra të mjekësisë familjare dhe 8 ambulanta të mjekësisë familjare, të cilat janë të shpërndara sipas standardeve të parapara me leqë. Kështu që të gjitha këto qendra janë në funksion me vetë faktin ku shërbimi infermierik është i rregullt, po ashtu edhe plotësimi me mjek të gjitha qendra në të gjitha qendrat e mjekësisë familjare dhe ambulantat e mjekësisë familjare është i harmonizuar dhe është i plotësuar. Në qendrën kryesore të mjekësisë familjare bëhet ofrimi të shërbime mjekësore për qytetar sipas këtyre kategorive: mjekësia primare, familjare, stomatologjia, imunizimi, emergjenca, diagnostika, laboratori dhe shërbimet rentgenologjike, shërbimet specialistike, pediatria, ginekologjia dhe interno.
Gjatë vitit 2014, në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, duke u krahasuar me të kaluarën, mund të vrehen ndryshime të theksuara si në respektimin e orarit të punës, po ashtu edhe në rritjen e cilësisë së shërbimeve të ofruara mjekësore. Shërbimet të cilët ju kanë ofruar qytetarëve në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, qendrën e mjekësisë familjare dhe ambulantën e mjekësisë familjare në këtë vit, numri i atyre arrin në 378.956 shërbime, pa dashur më u krahasu me vitet paraprake. Mjetet e grumbulluar nga participimi për shërbime shëndetësore janë 47.666 euro, i këto janë të paraqitura edhe në tabelat si që kemi në raport. Në këtë raport janë të paraqitura edhe projektet kapitale. Në pika qkurta do t'i përshkruj se veç kryetari i tha shumisën e këtyre gjonave, atëhere une do të fokusuhem veç kurtimish. Me remitim i objektit të vjetër të shtëpisë të shëndetit, shëndrimin i objekt të emergjentës, ku punët në këtë objekt janë të përfunduar dhe së shpeti pritet të funksionalizohet, ku edhe punëtorët dhe qytetarët që do të ofrojnë, që do të kërkojnë ndihmat, do të kenë një komoditet në punën e tyre. Projekti për objektin e ri të qendrës në mjekësisë familjare në Pozheran, që është një projekt dy vjeçar, por ky projekt pritet të realizohet sa më shpejt, dhe kush ka kaluar aty parna veç e ka pasë çfarë pune dhe çfarë ndërtimi është ka bëhet në atë objekt. Rregullimi i parkut në oborrin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe parkingut për rreth magistrales pranë oborrit të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, e që e ka lehtësuar dhe zbrazur oborrin nga parkimi i kerreve që pengonin ofrimin e rasteve të sëmura të rënda sa më afër qendrës mjekësisë familjare. Suvatimi i tërë objektit të qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe disa intervenimet të tjera janë bërë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe disa qendra tjera që ka qenë nevoj e ka hershme që të bëhet një punë e tillë. Tani do t'i thëmë disa fjalë për promovimet shëndetësore, që janë të realizuar në vitin 2014. Në këtë raport pune është paraqitur puna e këshillit për parandalimin e dukurive negative, ku janë kryer vizita sistematike në për disa shkollat të komunës sonë në bashkëpunim me punëtorët e QKMF-s. Këto vizita janë bërë me qëllim të zbulimit të hershën të anomalive dhe sëmundjeve tjera eventuale tek të rinjët e komunës sonë. I është bërë vizita kuzhinës populore në fshatin Letnjit, ku i është ofruar kontrol mjekësore banorëve shqiptarë dhe kroatë të atij lokaliteti. Vizit e ekipit mjekësor në për familje për të cilat është nënshkruar kontrata dy polshe në mes të komunës në viti dhe Karitas Kosovës për ofrimin e shërbime mjekësore në për familje pacientët të cilat nuk kanë mundësi të qasën qendrës e mjekësis familjare apo ambulantave të mjekësis familjare. Dhe se fundi është intensifikuar puna në teren, ku janë të dy ekipe në funksion, njëna punon prej, të dy ekipet punojnë me mjek prej orës 8 deri në 15, kurse ekipa tjetër në shërbimi infermierik punon gjatë të tërë kohës. Gjithashtu, gjatë kësoj kohë, vjen ta cekim se të gjithë pacientët të cilët nuk kanë mujtë të qasën qendrës kryesore të mjekësisë familjare të vaksionohen, janë vaksionuar nga këto ekipe në shtëpitë e tyre. Dhe krejt në fund e përshëndes këtë raport të punës dhe uroj që kjo drejtori dhe drejtori tjera të kenë një përkushtim të tillë edhe në vitet në vijim. Ju falënderit. Faleminderit zonja kryetare. Jo të stoj me ranë, fjalën sa herë sa asnjëherë s'kam marrë dhe më dhe jukë. Shëndetje për gjatë. Pasi që vetë punoj në emergjancë, në shtëpinë e shëndetit, e u po, ju falimderoj shumë për suksesin dhe punën që keni arrit për ndërtim për aborrin e ambulantës, po kisha dosh më lidh me zavezoj të reshen që fulli ma herët, e din sa munges dhe barë në afko edhe sa jem të rezikum na si punëtor shëndetësor që punoj në emergjancë. Edhe e ke shiku ndo një herë koeficientin e punëtorëve që i ke, me gjithse e dinë edhe kryetari, është informuar për këta, se sa farë koeficientin kanë punëtorët që nuk i kryjnë ato shërbime që i kryjnë në emergjansë. Edhe për sigurimin e punëtorëve, kjo është folë edhe në mandatet e tjera, se nuk kemë nash sigurim të emergjansës, do më dhënë të ambulantës. Vjen pacienti, duhet me quna në 2 natës, 3 natës, për Gjilan, me 10 infuzione nuk muat një komune vitijës.
e kjo është për eritore për popull, se aburre e vërtet është parkingi, mu i me që edhe në të cë, të aburre e të cës për parking kjerëv. Në falim dhejre, në falim. Falim dhejre, për më pak e më ndaj të sejtë. Falim dhejre, doktor Esh, nashtë të gjitha të që i feje zonëven, mirë po para një muji nuk keni pas infuzion një vonë qytetare. I keni detyru të shkojnë për Gjilan për një infuzion. Pra ndaj njës në peseneve më të tjeshta, sepse nëse shkojnë të një Gjilan, një qytetar për një infuzion dhe desë tre. Kështë që siguroni infuzionet e të tjera në zonë vend krej tjera. Ose dritë për fytë me këshyre o fytin, unë e kompasë që ka mungjes aty. Siguroni se në elementare, këto qera njën të mira në zonë vend, o të shakim. Falem dhe, Falënderit kryesues. Tjera herë në pikë vendi ditës në asëllë një raportin e drejtarëve prej asamblisë atë të dykës, jo prej drejtarëve. Sinqeresht, ju kisha kërku, si do mas një asamblisë atë të lidhjes demokratike tjeni ma konstruktiv ndaj drejtarëve. E dina që ka punë të mira, po ka dhe për kritika që une nuk ju kom dëgju asë njerë. Duke ju shtru juve drejtarëve, e basazek, sa i përket makina për bjellje, kisha pas dhe shirë që gjitha ta përfitus me pas ljo, që a i kanë muar. Falenderit. Falenderit, falenderit. Më një prap, urdo. Urdo, ku përshën të bëjmë pa punësit, të ashtë dhe kua, po konsideroj që e përshimit është. Shumë falë, unë herë. Për hirët racionalitetit kohës, dhe të kisha pas dëshirë direkt me marë përgjigje për i drejtorit bujësis. Këtu thot të hyrat nga shqitja masës drusore është 7420 euro. Qovëse logaritmi në shmimin e tregi ka 25 euro, atër nga bjen që jenë dikurët 296 metra kopë dru. Mumë interesant, a ke planifikun në plan të punës për si vjetë? Spo, ku na i dru me mjëllë, po mënejnë malet e vitis, kër e dim se sa shumë jenë degradu, edhe po ashtu të faqja numër, s'pas ka numër heqë. Kompenzime për demet në bujtësi, dy fermer në vlirë për 1206 euro. Dy fermer ko kanë kompenzu. A veç domi që ka bunë fshatnat, skiftere, Remnik, Budrik, Radivojt, ka qenë dikurët 198.000 euro që ne ke silë ti. Atëherë që shpat për që ta dy vetë mu kompenzu domet e tyne? Falem dhe. Falem dhe, thune, po konsideroj kështu. Ta përmbyllë me që të pikë 30 ditës mirë që mas përshimit vazhdo dhe pikat e tjera, se se mund shkojmë dhe i pa funësi kjo. Urdo si kryetori për parlamentare ditë të drejtë e një minutë. Dë. Ne do të thej pagestimin, unë i kam legju ma herët edhe asambleista tjerë, sinqerisht po përpichin me zhlefsu vlerën e drejtarve, këta janë drejtar, nuk janë këshimtar, në cita raportet e të në e po që i shkrujnë drejtar, edhe kanë punë shumë qenjë, këto kryetari është mi bo politikat, punën me kryjë janë drejtarët, këta që i si në nëshkrimme, edhe mund sëmë vjenë mirë, se sinqerisht në ashta për marë gozimin me thonë se dikosh edhe pojë ofendon këta, kër pjotat ashtu. Këta kanë punë, kanë përshkënë punës, kanë përgjësi shumë modë. Nuk ka mundë si kryetari me i kry këtë punët edhe drejtorive. Andaj, këta janë drejtor, nuk janë këshiltar. Këshiltari ka cilësi tjetë, kryetari e ka drejtën mi posë dy këshiltar tjetë, cilët e këshiloj, nuk mujnë me qikë në shkrimi me për ta. Po, jo, absolutisht, sinqeresht, po të thamë, këta janë drejtor, këta, si qështë qeveria qëndrore që i ka ministrit këto, kry ministr i lokalitetit vitijës, së shokolla aliti, ministra janë këta. Jo, absolutisht. Tjetra, me gjithë se po kalej për një pikën tjetër, kërkoj falje, të se nuk kam ku me nejtë, kërkoj shumë falje, kam një punë është të një takim, të qështja e bursave në nëjnin tre, mozga bursa, jo, veç kërkoj falje, s'kem jarë dhe e pikë, po aty ku shkrun fakultetet deficitare të përcaktuat cilat jenë deficitare, edhe të qështja e... Poa? Në regull, edhe të punë e pive të shmorve, veteranve, edhe aty të ipët një pojëntash, se aty shkrujnë vetëm kanë përparsi, po së përcaktohet e kriterit sa përparsi e qysh. Falënderit shumë. Falënderit, me qënë se
po konsideroj që u bën disa pyetje, ndoshta kishte qenë mirë me marr përgjigje nga ana drejtorëve, shkurtimisht në mënyrë që shkojnë në pushim. Okej, apo ndoshta apo për mbyllje si bit. Apo jo, ardhëmine, unë po mendoj që ta përmbyllim si pikë 30 ditës dhe na vazhdojmë pas pushimit me të drejtë dhe vazhdojmë pas pushimit me pikat e tjera 30 ditës. Ja fjolën kryetarit.